shkatërimi i pyjeve dhe papërgjegjshmëria institucionale. Kosova nuk mund të krenohet me menaxhimin e pyjeve, ëndër është duke vazhduar trendi i prerjeve ilegale të tyre, ndërsa ekspertët thonë se gjyqësori nuk është treguar efikas në finalizimin e lëndëve, duke mos realizuar dënimet për prerësit ilegal. Ky është edhe njëri nga faktorët kryesorë që po vazhdon dëmtimi i pyjeve në vend. Deputet janë nga radha të AK-s Time Kadria e antare Komisionit për Bujqësi, Pyltari, Mjedis e Planifikim Hapsinor, për Gazeta e Re tha se unë si deputete edhe për më tepër si antare Komisionit Parlamentar për Bujqësi, Pyltari e Zhvillim Rural, kemi kërkuar vazhdimisht raporte nga Ministria e Bujqësisë, Pyltarisë dhe Zhvillimit Rural për dëmet, por edhe për atë se çka po bëhet me rigjenerim të pyjeve të Kosovës. Ajo vazhdon duke thënë se ajo çka mund të them në këtë rast është se malet dhe gjelbrimi në Kosovë çdo ditë më shumë po shkatrohen dhe kjo do duhet të na vendoste në gjendje alarmi. Sipas asaj, rastet e fundit dhe publikimet që janë bërë për ajrin kemi dalë vendin me ndotjen më të madhe në rajon, duke e kaluar edhe Maqedoninë. Këto rezultate kanë ardhur përkundër se ne rrethohemi më shumë me male të larta. Kjo është një shenjë se ato që ka konsiderohen mushkrite një vendi, janë duke i shkatruar pa asnjë kriter, është shprehur Kadriaj. Ndërsa ka ngatrimet të kompetencave në mes të agjencionit pyjor të Kosovës dhe komunave në menaxhimin dhe mbrojtjen e pyjeve, ajo tregon se do duhet të bëjë një strategji e mirë e implementueshme në afat të kohore se kur dhe çka duhet të ndodhë. Në vend të përzierjes në kompetencat të njëri tjetrit, duhet të gjejmë vijën e përbashkët për të mbrojtur diçka nacionale e jetike për Kosovën, qytetarët dhe të ardhmen më të pas të tyre. Pra, komunat, qeveria dhe agjencioni pyjeve duhet të bëhen bashkë në mbrojtje të kësaj pasurie shumë të nevojshme për Kosovën. Problemet në aspektin e mbrojtjes së pyjeve vazhdojnë të jenë aktuale. Kjo është shtruar si problem nga delegimi i kompetencave nga niveli qendror te niveli lokal, kështu tha Faruk Bëxhiu, drejtor për menaxhimin e pyjeve në Agjencinë e Pyjeve të Kosovës. Ai thotë se për momentin institucioni përgjegjës kryesor për mbrojtje të pyjeve janë në nivelet komunale. Sipas tij, nuk ka ndonjë trend të rënjeve të prerjeve ilegale, edhe pse kontributi jon për këtë çështje nuk mungon. Për sa i përket çështjes së marrjes së masave, Bëxhiu thotë se problemi i cili mbetet ende është çështja e gjykatave, sepse ne jemi të bindur se gjykatat po ti trajtonin me prioritet lëndët e sektorit të pyjeve, gjithsesi se do të kishim ndikuar pozitivisht në këtë kontekst. Ka disa gjykata të disa regioneve që punojnë më mirë, por në përgjithësi nuk jemi të kënaqur me punën e tyre. Sipas tij, kompetencat janë të papara me legjislacion. Komunat janë përgjegjëse për mbrojtjen e pyjeve dhe dhënien e licencave. Agjendat e pyjeve jemi institucion që merremi më shumë me monitorimin e aktiviteteve që realisht zhvillojnë komunat. Ne kemi artuar draft ligjin e ri për pyjet dhe presim që shumë shpejt të kalojnë në kuvent dhe besoj që këto kompetenca shumë shpejt do të kthehen këtij institucioni. Ai shpejt se nuk ka rëndësi se kush është menaxher, më rëndësi është të gjitha kompetencat të jenë brenda institucionit, sepse përgjegjësia në një farë forme është ka shpërndat edhe dëmet po ngelin jetime, deklaroi Bëxhiu. Kurse Adem Lushaj nga shoqëria civile tha se si dukuri nuk është ndërprerë, por këtë sezon ka rënje pas si që nuk ka tender. Nga se çdo herë, kemi thënë se pyjet shkatrohen me letra. Sipas tij, vjedhjet ilegale kanë rënje nga se edhe kontrollimi është më i madh, si nga zyrtarët e parkut, ashtu dhe nga policia e Kosovës. Dërsa për strategjin, ai thotë se nuk mund të flasë nga se janë institucionet që merren me këto, ndërsa ne si shoqëri civile mund t'i ndihmojmë nëse na kërkohet, tha Lushaj.